Të ndëruar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 13 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Në minutat në vazhdim do t'ju njohim informacionet kryesore të ditës. Një grup deputetësh nga Komisioni i Përkohshëm i Rithemelimit të Partisë Demokratike kanë shkuar në selinë e partisë, ndërsa sot është afati fundit i vendosur nga ta që kryetari Lulzim Basha të liroj zyrën. Pasi kanë tentuar që të hynë nga dera kryesore, përfaqësuesit e këtij komisioni nuk kanë mundur të futen brenda, pasi dera ka qenë mbyllur. Aktualisht në katin e parë të selisë PD-s thuhet se po kryhen punime. Ndërkohë, një protest kombëtare është thirrur me datën 8 janar nga ish-kryeministri Sali Berisha dhe do të mbahet në oborrin e selisë së PD-s. Ndërkohë, kreu i PD-s Lulzim Basha, që prej mëngjesit ndodhet në zyrën e tij. Fehmi Kupina i Lidhjes Demokratike të Kosovës është zgjedhur kryesues i Kuvendit Komunal të Prishtinës. Ai u zgjodh në raundin e tretë të votimit, për të cilin votuan 25 asamblist, nga 42 sa ishin prezent në sallë. E pasmarrjes së detyrës së re, Kupina ka falendëruar të gjithë ata që e votuan. Ai ka garantuar se Kuvendi do të jetë institucion transparent, duke kërkuar mbështetjen e të gjithëve për realizimin e projekteve. Besimi juaj përveç privilegjit, është edhe përgjegjësi për mua. Antarët i kuvendit, tash kolegët e mi, kërkoj nga ju mbështetjen dhe kontributin e juaj të vazhdueshëm në vizionin ton të përbashkët për zhvillimin e komunës së Prishtinës. Njëkohësisht, si kryesues ju siguroj për një koordinim dhe bashkëpunim të plot ndërinstitucional, legislativ, ekzekutiv, në përmbushin e pritshmërive të qytetarëve të Prishtinës. Zotohem që të zbatoj me pikërisht çdo normë juridike, procedurale, administrative të cilat janë obligim për kryesuesin dhe kuvendin komunal. Paranisjes së votimit për kryesues komunal të Prishtinës, kryetari për Parim Rama tha se i ka ftuar të gjitha partitë për të qeverisur në nivel komunal. I pyetur për koalicionin me Partinë Demokratike të Kosovës, Rama ka deklaruar se ky koalicion është në proces. Kemi pas biseda të shumta, sepse unë i kam bë ftesë të gjithëve, pra i kam bë ftesë të gjitha partive, i kam bë ftesë qytetarëve që të na bashkohen, pra Prishtina për të gjithë është motoja me cilën unë kam garuar dhe atë kam mbajtur dhe mbaj edhe sot. Dhe kemi një energji pozitive, një energji të përbashkimit, pra sot mendoj që seanca do të jetë e suksesshme, do ta zgjedhim kryesuesin, edhe në ditët me radhë dhe do ta prezantojmë edhe partnerët tonë që për ndarje të përgjegjësive për të mirë në qytetarëve të Prishtinës. Pra kjo na duhet që ta bëjmë këtë, sepse duhet transformimi rrënësor i Prishtinës në bazë të programit me cilin edhe kemi fituar dhe kjo jemi në proces dhe do ta bëjmë. E vazhdojmë të edicion të lajmeve me informacionet të tjera. Ministria Drejtësisë këtë muaj do të procedoj drejt Kuvendit të Kosovës në ndryshimet e pankus ligjore të sistemit prokurorial. Plotësim ndryshime, këto që rjedhin nga strategjia për sundimin e ligjit e vitit 2021-2026 dhe që mori dritën e gjelbër edhe nga Komisioni i Venecias. Kështu ka për të ditur Ministria Drejtësisë Albulel Nahaxhiu, e cila edhe njëherë ka theksuar se nuk do të heqdorë nga vetingu. Është nevojë urgjente, është domosdoshmëri që të punojmë në këtë drejtim dhe do të angazhohemi çdo ditë pavarësisht si na thanë shqetësimeve që kanë. Natyrisht jam shumë e interesuar që shqetësimet t'i adresoj qoftë me zyrën e EBS apo edhe me përfaqësues të tjerë në Bashkimin Evropian, për çka kemi takuar nivelet më të larta, qoftë komisionerin për drejtësi, qoftë përfaqësues të tjerë të Bashkimit Evropian. Në përgjithësi, ka një dakordim që të ulemi dhe të flasim për hapat që duhet të ndjekim, pra nuk ka një rezistencë dhe një kundërshtim të këtij procesi, por duket që ka nevojë sërish që të takohemi më tepër dhe të planifikojmë në detaje se cila është rruga që duhet të ndjekim. Por ne nuk heqim dorë nga çështja e vetingut. Unë besoj që është punë dhe përgjithësi dhe jona që të takohemi me ta dhe të asqarojmë se cilën dilemë që e kanë. Jam shumë e interesuar që
të komunikojmë po ashtu me ekspertët më të mirë që ata vendosin, pra jemi shumë të hapur për bashkëpunim. Urojmë që ta mbrojmë edhe konsensusin politik. Sot priten rezultatet e qindra mostrave të dërguara në Gjermani, të cilat do të vërtetojnë nëse ka personat të tjerë të prekur me variantin e ri Omikron. Kosova dje ka shënuar rritje të numrit të prekurve me COVID-19. Sipas të dhënave të IKSHP-s, brenda 24 orëve janë regjistruar 108 raste të reja. Në Shskok janë të shtrirë 29 pacientë si pasojë COVID-19, prej tyre 5 të konfirmuar me COVID dhe 24 të tjerë post-COVID. Me oksigenoterapi janë 8 pacientë, kurse në mjekimin intensiv të klinikës infektive janë duke u trajtuar 3 pacientë. E fluksi udhëtarëve që po dalin nga Kosova përmes pikës kufitare në Mërdar është shtuar mëngjesin e sotëm. Qendra kombëtare për menaxhim kufitar ka bërë të ditur se pritjet në Mërdar po zgjasin deri në 2 orë, derisa kolona është 1 kilometër. Po ashtu pritje rreth 1 orë ka në dalje të pikës kufitare të dhe Ujbart, derisa në Jarinj pritjet të zgjasin deri në 20 minuta. Policia Kosovës ka njoftuar se një person ka telefonuar dhe ka deklaruar se ka vendosur një mjet shpërthyes në stacionin autobuseve në Prishtinë. Nga policia kanë thënë se më të marrë informatën. Njësitet kompetente kanë shkuar në vendin e gjarjes, ku është bërë edhe evakuimi i qytetarëve. Policia Kosovës ka thënë se pas kontroleve të kryera nga njësitet kompetente, nuk është gjetur asgjë e dyshimt. Një rast i ngjashëm ka ndodhur edhe para pak ditësh në stacionin autobuseve në Prishtinë, ku një qytetar ka telefonuar policinë dhe ka deklaruar se ka lënë një mjet shpërthyes në stacion, por edhe ky alarm ka rezultuar i rrejshëm. Ka vdekur në moshën 71 vjeçare gazetari Hysni Sylla. Ai u godit me veturën mbrëm në komunën e Mitrovicës. Asociacioni Gazetarëve të Kosovës ka pranuar me piklim të thellë lajmin për vdekjen e gazetarit Hysni Sylla. Sylla për shumë vite bashkëpunoi me gazetat si Bota Sot dhe Kosova Sot, drejtoi shoqatën e gazetarëve në Mitrovicë, si dhe për një kohë punoi si zëdhënësi i kësaj komune. Asociacioni Gazetarëve të Kosovës e vlerëson lart kontributin dhe përkushtimin që Sylla pati për gazetarinë. Njëherë u shpreh ngushëllime familjarëve, miqve dhe kolegve të gazetarit Hysni Sylla. Të ndërruar shikues, ishte kjo tëra për këtë edicion të lajmeve. Për këto dhe informacionet më të reja, do të takohemi në edicion në orës 15:00. Ne ju falenderojmë për vëmendje. Miru pafshim.